Kesh trajtime në ÇKUK? Në doktorin, të edhe përishim e hulla. Me dhimt, shashtu më ka qitë për jashtë. Mjeku? Mjeku, kërësorë. Kemi ndëgju shpesh, besoj edhe ju, se në qendrën klinike universitare të Kosovës, pra ÇKUK, shpesh herë stafi mjekësor nuk i trajton mirë pacientet, apo shëqrusit e tyre. Sot për këtë arsye, kam shku në oborin e ÇKUK-s, për me i pyt disa qytetarë se sa është vërtet kjo. Edhe pse nuk pranuan me fol para kamerës, ata në mënyrë anonime me treguan për sjelljet e mjekve. Një 75 vjeçar i cili kishte qenë sot për kontrollën njërën prej klinikave, më tha se ka pritur 3 orë në një turp të madhe njerëzish, dhe si pas ti, kur është hyrë në kontrol, mjeku i ka thënë që unë doktor jam, ti edhe po dishe me fol. Vesh ndëgjane në vazhdim rrëfimin e ti. Po vje malë, rrenë s'ka. Ti japin dhe në unë papet që kesh përdorin. Ta doktor, doktor po, po jo doktor, se përnën privat, përnën edhe këtu. Tu si të shkërë sa përësir faqe, ta të lekon ordinansin filim vend. Mas 3 mujë vajtën kontrolu, me plak, dhe 3 mujë me pritur në për një smundje dhe për des. Po jo bro doktor, s'ko më nësimi, pensionisti, sa të hajtën filim vend një kom ordinansin. Ajo po më vretë shumë. Dhe thana i ti, po ta dikton, mas 3 mujë po ta le kontrolu. Ti 3 mujë me pritë shumë është. Po mas 3 mujë, hajtë 20 dite. Po mas 3 mujë, me qëllim, që ti më sjedhe më pështjele, më drejlë, ku të rokë vinta, ti më shkua ti ndejlë. Ka që trajtoj një, po po, ka dhe që trajtoj kështë, se qëllimin e ka që këgunat, ja kështë. Po bre kushtë të ashtë këndë mira, po respekti, po valoj për para po. Po po në respekti, po në që të mos për vjetri. S'po i respektojna? Po asha zotin, në zotë po për bjerë. Mirë, po do të plakum një konsiderat, bre. Koncentrat në bazë për me një një kërtim. Po, ja, së është ajo. Si të plako, si të riu, e i qëllimin e ka të telefon. Me pasha njerën e 3 orë këmë pritë që të më kontrolu, për prostat pasha njerën 2 minuta së më kamajtë aty. Shë më doktor pak pi, edhe pak pi veshkve, tha, jo, jo, tha, analizat mjeki. Që të barna që këtë shkuj, tha, meri mas një mujë hajtë në kontrolu. Në doktorin, tha, të edhe përdishim e hulla. Edhe një i moshuar tjetër që kishte probleme me boshtin korrizor, e cili kishte shkuar për kontroll, na tregoi që pasi ka kërku barna për mja largu dhimbjen e tmerrshme që ai po përjetonte, mjeku kryesor kishte largu nga klinika. Shohën jashtë, jashtë, jashtë. Pasha zotin, qashtu më ka qitë për jashtë. Me dhimt, qashtu më ka qitë për jashtë. Mjeku? Mjeku, kryesor. Pse, bajagi e thashën e, a fa mërësim ma unë një kukër ose një gjilpon, të në rejdo një. Për kunder këtyre dy pacienteve që të reguan rrëth kështë trajtimeve që ju kishin bën nga stafi mjekësor, ka dhe pacientë të cilët janë të kënaqër me sjellët e mjekëve, pra si pas tyre gjithë shka është në regull. Gajë, paloj, për që ta është në kur mjekë ma mjekë, për që ta është pesa më menë, ma mjekë, për që ta është në kur,